έμεινε Χριστίκ που ρελίσσε στη δίνη που τη πάνε φάρα. Είναι μη βίτσι ως τρόνι πρασιόν. Θα γνωρίσουμε πρασιόν μη στη μούγκα. Με ρωτήρα. Λεργό. Με πρασιόν κουρ. Αρώνι. Φοριάστα. Και μη βίτσι. Και μη βίτσι με αυτό βεντίνε λάκ λίγε και με του κατσινού ίντεγριτέζι είναι εκτυπλόντι. Θα γνωρίσουμε πρασιόν για μια τώρα. Τελερούαρ κολέγι. Deri në 23 prill kur do në shkruaj koalicionet do shohim nëse AK-ja shqiptar apo shqiptar. Mirëmbrëma, vendimi i fundit i Aleancës Kuqezi për mos marr pjesë në asnjë prej dy koalicioneve të mëdha zgjedhore ka bërë që mbi vete Aleanca Kuqezi të marri edhe shumë vëmendje, por të marri mbi vete edhe shumë akuza. Sot gjithkush nga dy kampet kryesore politike shtron një pyetje. Kush është në fakt Kreshnik Spahiu? Çfarë përfaqëson ai? A është ai një patriot, një anti-grek, një nacionalist, apo është thjesht një sharlatan faqezi që luan me këto ndjenja? A është ai një nacionalist i vërtet, apo një pragmatist që shet gjithçka vetëm për qëllimet e tij politike? A është ai një politikan që ashtu si kur se thot është i mbrujtur me anti-berishizm, apo është ashtu si që pretendojnë disa të tjerë vegle radhës ek kryeministrit për t'i bërë ati shërbimin e fundit? A është ai ashtu si që quan Edi Rama një shqiponj apo thjesht njësor? Për t'i dhënë përgjigje këtyre pikpyetjeve që shtrohen me forcë në opinionin publik, zonë ndaluar ka bërë një hetim të gjatë mbi karierën politike të Kreshnik Spahiut. Kush është në fakt lideri i Aleancës Kuqezi? Si lindi forca e tij politike? Si u mor vendimi i tij për të hyrë në politikë? Kush ishin mbështetësit e parë publik të tij? Kush ishin sponsorizuesit e tij? Cilat ishin idet e para të kësaj lëvizje dhe si u transformuan ato me kalimin e kohës? A duhet besuar vërtet në tezat e para të cilat ngritën Aleancën Kuqezi në një betejë për mos regjistrimin e komsisë dhe fesë kur u bë regjistrimi popullsisë në Shqipëri? A duhet besuar lufta e tij e pa kompromis me kryeministrin aktual të vendit? Ne kemi ndjekur gjithashtu hap pas hapi dy mitingjet e tij të fundit në Tiranë, atë të 7 prillit dhe këtë të disa ditëve më parë të 1 majit. Ne jemi munduar të kuptojmë të gjitha piruetat politike të Kreshnik Spahiut, ato çka e bën në fakt që ta zbuste retorikën dhe fjalorin e tij nacionalist, atë çfarë nuk shkoi në marrëdhëniet e tij me opozitën dhe vendimin për të mos marrë pjesë në koalicionin opozitar, atë çfarë nuk shkoi me të gjitha ato media mbështetëse të opozitës që për një kohë të gjatë e pompuan dhe e fryn figurën e Kreshnikut duke e abandonuar më pas në ditët e fundit pasi mori këtë vendim për të mos marrë pjesë në koalicionin qeveritar. Të gjithë këtë kronologji, të gjitha pikpyetjet që e kanë shoqëruar karrierën politike të Kreshnik Spahiut, të gjitha marrëveshjet dhe mos marrëveshjet e tij, të gjithë trajektoren e tij nga një nacionalist i thekur në një nacionalist të zbutur, ju do ta ndiqni tani në dokumentarin që ne kemi përgatitur, Një Kreshnik më pak. Le ta shohim.
Këtë 1 maj, Alianca Kuqezi ngjason një foshnjë që po linte e vdekur. Një pjesë e socialistëve që i mbushnin sheshet, tashmë janë larguar. Të gjitha palët e akuzojnë liderin e saj herë si sharlatan, herë si demagog dhe herë si një krijes që nuk ka vend në tryezën e të mëdhenjve. Edhe Kuqezinë disi kanë ndryshuar. Tani në pankartat e tyre koha për pastrim, Edi Rama zë një vënd simetrik me Berishën. Të dy e kanë shpallur armik Kreshnik Spahiun, por edhe ky nuk nguron t'i shigjetoj po njësoj, duke mbartur mbi vete një sër pikpyetjesh. Kush është vërtet Kreshnik Spahiu? Një nacionalist ksenofob, sa anti-grek po aq edhe anti-serb, apo maskara i fundit që ka vendosur të luajë me këtë kartë të rrezikshme? Një jakobini vendosur që kërkon burgosjen e Berishës dhe dënimin e krimeve, apo një krijes e pushtetit e lindur si për t'i shërbyer atij? Një sorr, apo një shqiponj? Një patriot, apo një faqezi? Apo ndoshta një përzierje të gjitha këtyre bashkë? Thjesht një karrierist që ndëron të bëhet lider dhe që zbeson në asgjë megjithëse predikon se Zoti është mbi të gjitha, që nuk respekton asnjë pakt, pa menduar më parë përfitimin e vet të vogël. Natyrisht këto pikpyetje do ta shoqërojnë së paku deri më 23 qershor. Por deri atëherë, ai do të jetë i dënuari i madh i të gjithëve dhe nga të gjithë. I atyre që e kanë sharë apo mbështetur. Dhe tani, pasi ka vendosur të garojë vetëm në zgjedhje, ai e shpall vetë këtë mënjanim. Në fakt, meraku i Kreshnik Spahiut nuk është i kotë. Ai është meraku i një lideri i cili u krijua si një produkt mediatik. U trajtua në një kohë të gjatë si objekt marketingu dhe sot ka humbur pa pritmas bazamentin e tij. Të nderuar aktivist Kuqezi, 1 maj shënon fillimin e fushatës elektorale të një maratone, e cila ndryshe nga gjithë partitë e tjera nuk do të jetë luksoze. Ajo nuk do të jetë në ekranet e televizioneve të majta apo të djathta. Ato ne na i kanë mbyllur. Nuk do keni mundësi të më shikoni në ekranet e televizionit. Nuk do keni mundësi të shikoni Aleancën Kuqezi në për gazeta. Por ne do të na gjeni kudo, në rrugë. Sepse që kur lindi, Alianca Kuqezi gjeti një moment të favorshëm nacionalizmi dhe e pompuar nga mediat e majta, u shfaq në skenë në një kohë të veçantë, në kohën kur shumë shqiptarë po kundërshtonin regjistrimin e popullsisë me frikën se numri i grekëve në vend do të bëmej artificialisht. Që në fillim të vitit 2011, aktivistët e kësaj lëvizje e të re u mobilizuan për mbledhjen e firmave që e kundërshtonin këtë regjistrim. Në një qytet si Gjirokastra, ky aksion filloi në një vend simbolik, si varrezat e pesë rilindasve, mes të cilëve edhe vëllezri Topulli. Ne do të firmosim në emër të pesë rilindasve që prehen këtu, si pesë firmëtarët e parë të këtij peticioni, sepse Gjirokastra ka qenë dhe do të jetë pjesë vitale e kombit shqiptar. Ai ligj kërkon me deklarimin e fesë dhe komësisë. Sa për fenë, feja e shqiptarit e shqiptaria. Sa për komësinë, se cili prej nesh ka para ardhës. Mbledhja e nënshkrimeve po shpërndahej me një valë të pazakont në të gjithë vëndin, sidomos të këtërinte universiteteve. Me shpejtësi, asaj po ishtoheshin edhe zëra si ai kolonel Bystym Pashali, i cili
kishte iniciuar i vetëm një betejë për mbrojtjen e kufijve detar të Shqipërisë. Po një lëvizje e madhe kombëtare si kjo i kalon lëvizjet politike. Unë ju them që ti bashkojmë lëvizjen son Kuqezi për t'i thënë jo regjistrimit etnik, për t'i thënë jo këtë qëndrimit të ndyrë që mban qeveria shqiptare. Në tribuna nuk mund të mos ngjitej as Pëlldhum Xhufi, i njohur për ndjeshmërinë e tij antigreke. Ju bëj thirrje të gjithëve të refuzojmë të neverisim këtë regjistrim i cili kërkon t'ju shesë shqiptarëve edhe shpirtin e tyre. Por në prapasken, dukej se gjithnjë e më shumë, fije televizjes po i luante nënkuretari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, që nuk lodhej për të gjetur skena më elegante se këto për ta nxjerrë veten në plan të parë. Simbolika, si gjithnjë evokon historinë, dhe Spahiu tregon më mirë se kushdo ditë pas dite se është i aftë të vërë gishtin në plagë. Të kumtoj atë që gjithkush e mendon nënzë, se identitetet shqiptare po blihen me pensionet e Athinës. Ju rastësisht kemi zgjedhur që këtë flamur Kuqezi ta ngrem në amfiteatrin 3000 vjeçar për treguar që 3000 vjet kombësi nuk mund ndryshohen me 300 euro. Për treguar se 3000 vjet kombësi nuk mund falsifikohen me presion politik apo me oferta financiare. Tema është e ndjeshme. Dhe për ta bërë atë më të prekshme, Kreshnik Spahiu nuk përdor vetëm fjalët me tagrin e nënkryetarit të KLD-s, por ai evidenton edhe rastet e gjyqtarëve që në disa rrethe të jugut mundësojnë ndërimin e kombësisë shqiptare me atë helene. Vetëm në Gjirokastër e përmet, numërohen mbi 2000 raste të tilla. Një problem i cili mbart me vete shumë probleme të forta kushtetuese. Pasi në të gjithë vendet e bashkimit europian, kryesisht këto vende kanë regjime juridike, rregulla për ndryshimin e shtetësisë. Por në asnjë rast rregulla dhe regjim juridik për ndryshimin e kombësisë. Shtetësi, qytetari mund të marrë disa. Një shqiptar mund të jetë me 3 shtetësi, me 2, me 1. Por kombësia është një dhe nuk është diçka që tjetërsohet, e pandryshueshme. Kryqëzata e Kuqezinve është lëvizja e duhur në kohën e duhur. Aq më tepër që në vend, gjakrat janë ndezur si pasojë e qëndrimeve të konsullit grek të Korçës, që i fton qytetarët ortodoks të afishohen si grek. Është kohë protestash përpara selisë diplomatike në Korçë edhe nga organizata të tjera të papërfshira brenda aleancës. Duket se Kreshnik Spahiu e ka kapur kartën fituese. Derën për të hyrë në tregun e të mëdhenjve. Për sa kohë që idesë të tij i bashkangjiten edhe personalitete të njohur. Njëri prej tyre është padyshim edhe kapiteni i kombëtares shqiptare, një nga futbollistët më të adhuruar të tifozëve Kuqezi, Lorik Cana. Pas një fitoreje të kombëtares son me Bielorusin, Cana nuk nguron të drejtohet nga tifozët Kuqezi edhe të bëj apel. Ka këta tifoz që e mërtohen me mburje Kuqezi, duket si kur Alianca e Re ka marrë edhe emrin, edhe frymën, madje edhe ideologjinë e këtyre të rinjve që flasim pa droje për Shqipëri etnike dhe për pjesët e ndara të kombit. Aq i josh se duket Alianca sa fabulës dhe financave të saj i përkulen edhe celebritetet të së shkuarës. Shamria deri në Kosovë, nga Urqini në Tetovë, në Shqipëri, mos ki frikë, se të gjithë jemi kreshnikë.
Kjo është krismat i flamuri kuqezi, ëndra e pashuar në shekuj e çdo shqiptari, ëndra që na mban gjallë e me shpresë deri në bietez. Kjo është dita, o sot do kur për ty Shqipëri, Alianca Kuqezi. Duket sikur anti-helenizmi, një virus i shtresave më të parësimuara dhe që kanë vuajtur pasojat e emigracionit, është një monedhë që blen një sukses të lehtë. Kreshtik Spahiu, që ende paguhet nga shteti shqiptar, ka vendosur të përdor pas krupuj atë. Madje edhe në takime me studentët kuqezi të Romës, ai nuk nguron të shigjetoj gjendjen e emigrantëve në Greqi. Shqiptarët kanë emigruar në çdo shtet. Itali, Gjermani, Britanitë Madhe, Zvicër. Keni dashur kur të vini këtu që njiheni si italian, kur të shkoni në Gjermani si gjerman, kur të shkoni në Britani, prezantoj që si britanik. Asnjë nga këto vende nuk ju ka pranuar si të tillë. Lepri a Shmit nuk e njëri. Ai është Greqia. Dhe ishin të mërë mija që parë të dushojnë identitetin e tyre. E njëta strategji, nën parullën të gjithë shqiptarët janë kreshnik, i tharët e liderit, ende të pashpalur, protestojnë para gjykatës së Vlorës, ku po gjykohet ish kryetari i bashkisë së Imarës, Bollano. Bollano është i korruptuar dhe si tillë ai duhet të përballet me ligjin dhe forcën e tij. As Bollano dhe as një politikan tjetër nuk duhet të jetë mbi ligjin. Ai ka me 10 akuza për korrupsion dhe ende vazhdon të jetë kryetar i bashkisë së Himarës. Ndërkohë që një qytetar i thjesht burgoset thjesht për vjedhjen e një celulari, Vasil Bollano vazhdon të endet i lirë i fshehur pas korrupsionit grek. Asnjë rast nuk lihet të shkojë kot. Madje edhe një ndeshje e pavlerë futbolli mes Elbasanit dhe Himarës. Parullat e panevojshme janë Himara është shqiptare. Madje shkohet edhe më larg. Me kalimin e kohës, Kreshnik Spahiu shkon drejt strukturimit të manovrave nacionaliste. Gjithmonë gjendet publik për t'i përtypur ato. A shpundur në njëherë Shqipëria dhe shteti shqiptar me seriozitet shikoj se si është helenizuar dhe slavizuar shumë zonave qytetet të dhe fshatrat Shqipëris, duke filluar që nga emrat, unë do i propozoja qeverisë dhe shtetit shqiptar të bënte një ligj për toponimet. Shkoni shikoni se sa emra qytetesh në Shqipëri dhe në fshatra, sa qytete kanë emra slav dhe emra grek. Por, erpasere, nacionalizmi flirton me ksenofobin. Jashtëvendit Spahiu është edhe më radikal. Në një intervistë të gjatë për televizionin Al-Sat në Maqedoni, ai përdor një gjuhë edhe më të ashpër. Dhe sot mbas 20 vjetësh, kthehem në Strug, Tetov, Shkup, për t'ju thënë gjithë shqiptarëve, pavarësisht nëse i përkasin PD-s apo PDSH-s, pavarësisht nëse i urrejnë të dyja këto parti, nuk ka rëndësi, pavarësisht nëse i duan dhe i dashurojnë këto parti, kanë vetëm një mesazh. Flisni vetëm shqip. Të flasin vetëm Shqip dhe të refuzojnë gjuhën atyre që i refuzojnë, gjuhën atyre që urrejnë, gjuhën atyre të cilët thonë një shqiptar është i mirë kur është i vdekur. Shqiptarët nuk e meritojnë këtë gjë. Shqiptarët nuk ka pse nënshtrohen për të folur gjuhën e të tjerëve. Shqiptarët nuk janë minoritet si që janë grekët në Shqipëri, nuk janë minoritet si që janë serbët në Kosovë. Shqiptarët janë një komb shtet formus, i cili jeton në trojet e veta. Dhe mbrojtja e të drejtave dhe interesave të shqiptarëve fillon padyshim tek APC-ja. APC-ja e mbrojtjes së gjuhës shqipe. Edhe brenda vendit betejë vazhdon me të njëjtin temp. Brenda një kohe të shkurtër, Alianca ka arritur të mbledh mbi 20.000 firma,
që i depoziton në kuvendin e Shqipëris për të kundërshtuar ligjin për regjistrimin e popullësis dhe fes. Ajo pretendon që deputetet e kuvendit e Shqipëris ta marri në shqyrtim propozimin e saj. Dhe për pos kësaj qasje ideale, nuk mungon edhe denoncimi i projektit të miratuar nga qeveria. Si pas aktivistëve të aliancës, a i është i palishëm sepse në votimin e ti ka pasur falsifikim. Ne kërkojmë një seancë dëgjimore për çështën e projekt ligjit për regjistrimin e popullsisë dhe fesë. Kërkojmë një kohë në cilën ky projekt ligj do të miratohet. Përse projekt ligji Pollo, i cili është dorëzuar mbas projekt ligjit të Aleancës Kuqezi, shqyrtohet me një procedurë të përshpejtuar dhe kërkesa jonë ligjore me firmat e mira qytetarëve vonohet. Duke këmbëngulur në nismën e tyre, Kuqezin t'japin edhe prova se si votat e dy deputetve demokrat që kanë votuar këtë ligj janë manipuluar. Pikërisht se deputetët Lefter Maliqi dhe Gëzim Dibra nuk kanë qenë në sallë dhe si pas fakteve dhe fotove të bëra publike nga aleancistët, për ta kanë votuar në mënyrë të parregullt kolegët e tyre. Por, çfarë është në fakt Aleanca Kuqezi? Në verën e vitit 2011, shumë kush e bën këtë pyetje. A është ajo një thope pre-Renkas për kostumin e ardhshëm politik të Kreshnik Spahiut? A është një lëvizje sfiduese e presidentit Bamir Topi? A është një krijesë e Edi Ramës për t'i marrë vota Berishës dhe për t'i sendërzuar të gjitha këto? A do të çndërohet shpejt në një parti? Dikush pyeti se çfarë është Aleanca Kuqezi? Është organizatë qeveritare apo është parti politike? Përgjigjja është, asnjëra as tjetra, se Aleanca Kuqezi nuk mund të jetë kaq e vogël. Nuk mund të jetë aq e vogël sa një parti politike, nuk mund të jetë aq e vogël sa një organizatë jo qeveritare, por për herë të parë në dekadat e fundit është një lëvizje popullore. Pyetja tjetër që shtrohet është, kush e financon atë? Shpenzimet e saj të konsiderueshme dhe anti-helenizmin e saj të deklaruar? Në një farë mënyrë, revista MAPO i jep përgjigje këtyre dilemave, duke i ridhën jetë një thashethemi të përhapur rëndom. Sipas një investigimi të saj, fonde okulte turke në vëzhgimin e njerëzve të pushtetshëm në Stamboll po financojnë lëvizjen e Kreshnik Spahiut. Mitingjet, udhëtimet jashtë vendit, madje edhe spotet propagandistike që kanë arritur me fabulën dhe parat të joshin mjaft figura të njohura. Por, kjo histori nuk mbante më. I zgjedhur me votat e PD-s dhe i pabindur ndaj saj me fabulën e tij nacionaliste,
Spahiu po bëj rrezikshëm elektoralisht për Berishën. I ka lamendur gjatë mes një shkarkimi që do jepte pamjen e martirit të adetarisë dhe një tolerimi që do e zhvishte nga vitrina shtetërore prej ku bënte politikat e ti, Berisha zgjodhi së fundmi variantin e parë. Kreshniku duhej hequr qafe, madje pa i dhënë mundësin të mbroj. E djatha, u përpoj shtazhdukte mediatikisht, pikërisht ashtu siç po i bëjnë të majtët sot. Sot jemi azgjësuar bashkë me KLD-n dhe ne si deputet dhe parlamenti. Pse? Sepse përgjegjësinë e madhe të vetme politike për fatet e drejtësisë në këtë vend nuk i kanë individët. Nuk i kanë njerëzit që i kalojnë drejtësisë në tangent. Akuza zyrtare për të, po përdor një post të pavarur për interesa vetjake politike. Shkaktimin nga detyra, për shkak të sjelljeve dhe akteve që përshkruajnë, rënë pozitën e një funksionari kushtetues, në rastin konkret të zotit Krishnik Spahiu. Megjithëse i kishin vënë në dispozicion gjithë armatën e tyre mediatike, socialistët silleshin sigur ky ishte një problem brenda së djathtës. Dije, ky ishte Nik Spahiu, luftëtar i madh i antikorrupsionit. Pasau i bë Krishnik Spahiu, juristi shquar që drejton drejtësinë shqiptare. Dhe sot është sharlatan, paqeziu i kryeministrit tuaj. Dhe mua në seancën dëgjimore, ushtrosh për si pa. Nuk më vëmë të gjitha mos kishë mikrofone. Ore, nuk më vëmë të gjitha mikrofone. Ore, unë të gjitha. Ke firur këtu të më të gjitha. Duka, të nderuar koleg, 5 minuta pushim, sa të largohet pak, zotis pa ju. Dhe arroni që me presion jam jatë. Përderuar koleg, mirë, me qënë se zëndria u largua, ne mund të vazhdojmë diskutimin tonë. Me gjithë se shkarkimi në kryetarit të KLD-s ishte problematik, majoranca vendosi të këpus me shpat një çështje që po zgjatej shumë. Ajo nuk mund të lejonte më që në gjirin e saj të linte një rrezik për të. Ashtu siç do ta tregonte koha më pas, Berisha do të tregonte se i trëmbej ngjitje se një vale nacionaliste që nuk e drejtonte vet. Ndaj ai, nuk u kujdes as pak për të shpallur i pari se Spahiu duhej shkarkuar. Grupi parlamentar ka paraqitur një kërkesë për shkarkimin e nën kryetarit të Këshillit të Lartë Drejtësisë. E vërteta është se kjo parti e nën kryetarit të Këshillit të Lartë Drejtësisë, e Këshillit të Lartë Drejtësisë është parti direkt e kryetarit të Këshillit të Lartë Drejtësisë. Ne i themi atij se s'përfaqëson këtë parlament, përfaqëson Zotin Topi dhe përfaqësoni njëri tjetrin, kjo është zgjedhja juaj. Gjysëm viktim dhe gjysëm manovrator, Spahiu kishë urën e pajtimit për të zgjidhur butë këtë konflikt. Si që pohonte edhe vetë në një intervist për Zërin e Amerikës, a i kishte propozuar tërheqen e ti. 5 dit për para se të kërkohen nga Parlamenti Shqipëris, nga Kryeministri, shkarkimi im në kuvend, kam bërë deklarat publike se jam në prak të dorheqjes nga funksioni i zëvëndës kryetarit Këshillit të Lartë Drejtësisë, për shkak sepse nëse angazhimi dhe përfshirja e aliancës kuqezi do të thelloj në një program politik, naturisht që kjo do të përbënte konflikt interesi. Por ky shkarkim do të shërbente si trampolin në rrugën ambicioze që Spahiu kishte vetësaktuar. Akti i parlamentit vetëm do të formalizonte atë. 68, 69 pro, 54 kundër, nuk votuan. Po vendi maraton shkarkimin e Krishnik Spahiut. Tani, shëndrimi në parti qet çështje kohe. Unë kur nuk do të thoja kur, është shumë e vështirë ta parashikoj sot, por normalisht është një debat. Pra e pranoni cilin... që
alianca mund të shndrohet në parti politik. Natyrisht që po, sepse nuk është krim, nuk është një veprimtarie jo, paligjshme. Nuk është krim, po e thoni, nuk është monopol. Kam idenë që e thoni për herë parë. Nuk është monopoli i partive politike i ekzistuese. I bindur se më i rëndësishëm është marketimi i produktit se sa cilësia e tij, Kreshniku shndrohet më një herë në reklamuesin e parë të partisë së tij. Ai lejon kamerat që ta shoqërojnë që ngadalja në shtëpinë mëngjes herët e deri tek rrugtimi për në selinë e partisë vendosur në godinën e një donatori nga Prizreni. Pikërisht aty ku po përgatiten formularët që duhen plotësuar për legalizimin e forcës më të fundit politike, që numërohet si e 116-a në vend. Në nënshkrimit janë bledhur nga 3.000 themelusit të parë. Natyrisht në këtë eventuar politik, nuk e shoqërojnë më as emrat e njohur të showbizit që e përkrahnin në fillim, as disa të rinj idealist që tashmë janë sfumuar. Por fillimisht, ai e ruan frymën e një forci që ka dalë në skenë për të kundërshtuar të mëdhenjt. Pra, e parë nga sot, Kreshnik Spahiu as nuk ka tradhtuar, as nuk ka zhgënjur kërkënd. Që në ditët e para të themelimit, pra në mes të shkurtit 2012, ai ka qenë i qartë se nuk do të bëjë aleancë as me PS-n, as me PD-n. Së bashku me gjithë publikun dhe mbështetësit e aleancës Kuqezi, sot nisjen e fillimit të aksionit politik për ta parë aleancën Kuqezi si alternativën më të mirë qeverisë në Shqipëri. Dhe duke premtuar se Alianca Kuqezi nuk do të hyjë në koalicion as me Partinë Demokratike, as me Partinë Socialiste. Ka ardhur koha që elitat politike nuk duhet të ndrojnë vendet, siç ka bërë PD-ja dhe PS-ja këto 20 vite, por ne duhet të pastrojmë ujin e ndenjur të politikës dhe ta largojmë nga skena politike këtë elitë. Por me gjithë fjalorin e baraz larguar të fillimit dhe kredon për përmbysjen e elitave politike pa dallim, në praktik Kreshnik Spahiu bën të kundërtën. Targeti i tij numër 1 bëhet kryeministri i vendit. Na quajtën atavist, na quajtën kollagjer, dhe sot un kam një mesazh për partiçkat e Berishës. I nderuar kollagjer, me partiçkën tënde, do ngelesh minorancë. Fati yt edhe partisë tënde bolshevike është minoranca. Do largohesh. Ky është dimri i fundit. Dimri i veçisë madhe për Sali Berishën. Që në mitingun e parë pas krijimit të partisë shpallet edhe objektivi kryesor. Betejë me Berishën. Nga një forcë nacionaliste, alianca po profilizohet edhe anti-berishiste. Tashmë shqiptarët kanë një armik, armikun e bashkimit të shqiptarëve, dhe ai ka vetëm një emër, leadershipin krokodil. Ne do ta largojmë përfundimisht atë nga politika. Të njëjtën gjë bën edhe në bastionin e Berishës në Kavaj. Në këtë qytet ku u premtua koha për ndryshim, është momenti që ne të premtojmë kohën për ndëshkim. Antiberishizmi kthehet në motën e Kuqezive. Ata tërheqin gjithnjë më shumë vëmendjen e së majtës radikale, sepse artikulojnë teza të forta të asaj natyre që Rama dhe socialistët i kanë duar të lidhura për t'i thënë. Në çdo degë të re partie që hapet, sikurse këtu në Peqin, denoncimi i korrupsionit kthehet në refren. Ne kemi vendosur të jetojmë këtu, në vendin tonë, dhe t'i themi këti regjim largo, ne kemi një nga qeverisjet më korruptua në rajon, në Europë, dhe ne duhet t'i japim vetëm një përgjigje, të sjellim shqiptarëve në gjithë qytetet dhe në gjithë tremat etnike një pushtet Kuqezi.
Megjithatë, si për të mos harruar se nga janë nisur, kuqezinë nuk e lën pas dore anti-helenizmin. Ky udhëtim propagandistik me varkë që shërben vetëm si simbolik, e zhvijën e kufirit imaginar që ndan kufirin ton detar me Greqinë. Por, ai shërben gjithashtu edhe për të njënuar dy të këqija në një. Nga njëra anë grekët që duan të na grabisin detin, dhe në anën tjetër, Berisha që është i gatshëm për interesat e tij ta dhuroj atë. Duket sikur Alianca po i mbledh dy fabulat në një. Vet Kreshnik Spahiu, i ndjekur nga mediat e majta që nuk humblin asnjë rast pa e pompuar, vesh petkun e rojtarit të kufive shqiptar që i vëzhgon me dylbi në dorë. Mesazhi është i qartë. Kauza e Adheut e ka tashmë një mbrojtës. Marveshja Berisha Samaras sot tenton të shkelit territoret e Republikës Shqipërisë. Ne i bëjmë thirrje presidentit të Republikës të thresë Këshillin e Sigurisë Kombëtare dhe brenda një jave të vënë në dispozicion forcat armatosura për t'i thënë ndal ndërhyrjes greke. Në të kundërtën, mira kuqezi, vullnetarë të cilët do të regjistrohen në televizje, do të mbrojnë kufirin e Republikës Shqipërisë. Kthimi në retorikën nacionaliste do të arrinte kulmin dhe ndoshta përshkënditjen e tij të fundit në ditën e 100 vjetorit të pavarësisë. Pasi kishte ndërmarrë një tur të gjatë për t'i takuar këtë 28 nëntor jubilar shqiptarët e të dy anëve të kufirit në pikën kufitare të Morinës, Kreshnik Spahiu do të thithte aty dy propozime që do të krijonin jo pak probleme. Një referendum për bashkimin kombëtar. Me një premtim dhe një betim. Për çuar popullin shqiptar, afro 5 milion shqiptar me të drejtë vote në referendumin popullor për të bashkuar Shqipërinë e Jugut dhe të Veriut. Propozimi i dytë ishte pasaporta të shtetit shqiptar për të gjithë bashkombasit. Ne ju premtojmë që në një shtet të bashkuar kuqezi të 10 milion shqiptarët do të kenë pasaportën e tyre kuqezi. Kreshnik Spahiu do t'a hithë i pari në shkrimin e ti për mbajtjen e këti referendumi. Por tashmë nervat e Berishës nuk do të mbanin më. Ai do t'hidhej në një rivalitet të çartur me tezat e kuqezive. Vendi do të prekej nga një betejë sharlataneske me Adhe dhe Flamuj. Ai tashmë po luan kartën e nacionalistit dhe ka dy javë që luan atë. Ai flet për prevezën, ditën që largon Tiranën nga Bruxelles. Ai flet për bashkim kombëtar, ditën kur na largon nga bashkimi evropian. Ai flet për një pasaportë për gjithë shqiptarët, ditën që pikërisht manipulon censusin. Ai është kopja e shëmtuar. Ju jeni originali patriotizmit shqiptar. Mokot Berisha mundohet ta nënvlerësoj me batuta këtë rivalitet të hapur. Emrin e ka Kreshnik, po realisht është një liliput i pavlerësuar. Sepse siç është vënë re nga të gjitha burimet diplomatike, kjo garë populiste me flamur, e cila arriti kulmin në 28 nëntor, ka shqetësuar qarqet më të larta në Ballkan, Bruxelles dhe Washington. Ata do të kërkojnë me forcë mbylljen e kësaj betejë sharlatanësh, të cilët janë gati t'i vënë zjarrin gjithçkaje vetëm për një votë më tepër. Por ndërsa Berisha e ka vazhduar edhe për një rreth 3 muaj këtë guxim për t'i rënë murit me kokë, Kreshnik Spahiu do ta tradhonte shumë shpejt kauzën që e bëri të njohur dhe që i dha një kuptim forcës së tij politike. Gjithçka do të ndryshonte radikalisht për të, sidomos pas presionit të Amerikanëve, të cilët do të shqetësoheshin vërtet kur tezat e tij do të rimereshin nga Berisha. Ultimatumi për të gjithë që mjaft më. Këtë ultimatum, Spahiu do ta merrte në selinë e tij nga vet krye diplomati amerikan. Ambasadorët tani po e denonconin publikisht valën nacionaliste. Për Kreshnik Spahiu, kjo do të qenë përballja e parë me presionin ndërkombëtar.
Prandaj e kam nxitur zotin Spahiu në sensin që patriotizmi është gjë mirë, por është e rëndësishme që në platformën tuaj, në agendën tuaj, të shmanget tundimi që të rëshkitet drejt retorikës nacionaliste, e cila mund të shkojë kundër stabilitetit dhe moderacionit që folëm. Kemi marrë garancin prej ti që politika e tyre do tjetë edhe siguria për të shkuar përpara. Përpara Kreshnikut Kuqezi, shtrohej pyetja. A mund të konvertohej kaj shpejt nga nacionalist në pragmatist? Ai tregoi që për të asnjë piruet nuk përbën çudi. Me njëherë pas takimit, e harroi flamurin dhe filloi të flasë si një amerikan i vërtet kundër pastrimit të parave, krimit dhe korrupsionit. Alianca Kuqezi tashmë do të prezantoj programin dhe platformën e saj të orientuar në një luft pa kompromis kundër korrupsionit, kundër krimit organizuar, pastrimit parave, për të nxjerrë për të parën herë nga harta e zezë Shqipërinë si një nga vendet më të korruptuara në gjithë Europën. Ndoshta ky takim me ambasadorin amerikan krijoi përshtypjen se më shumë se për bindjet, Kreshniku vlerësohej për manovrat. Më shumë se për qëllimet, shquhej për kthesat e befta që merr përgjatë rrugës. E till që edhe ajo e fokusimit te korrupsioni. Madje me të njëjtën këmbëngulje siç diti bëj gjërat ai. Pa hezituar të prodhoi edhe batuta lapidare si për shembull se korrupsioni i qeverisë ka dëmtuar dhe një vend të bekuar nga Zoti. Si prenjasi. Zoti e bekoj prenjasin. Zoti e bekoj. Por mafia, qeveria dhe njerëzit e paskrupull e mallkuan ato. Për këtë arsye ne kemi një mision të hapim një kapitull të ri për prenjasin dhe gjithë Shqipërinë. Por akrobacitë e liderit Kuqezi nuk përfundojnë këtu. Ai do ta shfrytëzonte mbështetjen pa kushte që i dhan mediat e majta për të përhapur një lajm. Surpriz. Kreshnik Spahiu shpallet qytetar në deri i New Yorkut. Fotoja e rrallë shpërndahet nga veta i me email. Lajmi zë vënë në disa gazeta në 19 shkur 2013. Vetëm se ka një problem. Në New York, ky çmim nuk ekziston. Dhe ai qesharake duket e gjithë kjo sa shumë shpejt, e gjitha kthehet në një anekdotë që qarkullon në rrjetet sociale. Madje dy vajzat e talentuara që kanë emisionin e rregullt Thumbët në web e shndërrojnë në një temë për argëtimin e tyre. Dgjoj, e para një herë është mashtrim Olona. Olona, ç'është kjo gjë? Simi që ka mashtrim? Është mashtrim, është mashtrim Olona, është mashtrim, diku mashtron, mediat mashtrojnë Olona, dhe miqë jemi te. Dhe miqë jemi te Amerika, sapo dha ky lajmi, të gjithë ata që ne na ndjekin nga Amerika, që i përshëndes shumë, më shkruajnë në inbox të revoltuar. Vetëm kryetari i Bashkisë së New Yorkut, që di që po na ndjek në këto momente, më shkruajnë në inbox të revoltuar dhe më thonë: "E dashur Fatma, çfarë janë këto sharlatanizma që dëgjojmë në mediat tuaja se na habitët? Ç'është ky çmim qytetar nderi i New Yorkut që jepe Nik Spahiu?" Historia është kjo, nuk ekziston në radhë të parë një çmim qytetar nderi i New Yorkut. Po, nishtas, po të futesh të kërkosh, nuk ekziston kjo gjë. Dhe sharlatanizmi në media është edhe këtu kur thonë që për herë të parë jepet ky çmim. Po pra po, për herë të parë sepse se ka marrë asnjë personalitet tjetër i huaj ndonjëherë në New York, sepse pikërisht nuk ekziston Aulona. Kreshnik Spahiu nuk e ka të vështirë të shndërrohet në personazhe emisione humoristik. Gjoti djal, nuk do i kështi, do të heqim ne. Jo, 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 do ike, do ike. Me gjithse edhe në rastet të tila, a i këmbëngull tek e vetëmja gjë që i është mbajtur që në filim, se është kundër 12-ve. E keni nda apartamentin, jeni gjysma me doktorin e lagjes, gjysma me piktorin.
Si që kam da mëndjen, do ike. Mbajni me shëndet që ajsa. Nuk e përtik se do të heshim neve. Jo, jo, do ike. Urafi! E shof që e ke nda menjë, do ikësh. Rri që i kësa të ishin këta edhe pikë besa. Ermalo, ta 6 muaj shumë shumë shtate kanë, janë me qira këtu, për t'i kanë. Hec bome ne ku që zitë vlasë e japin drejtë. Ajme pasim! Donë se shumë nga bashku dhëtarët e fillimit nuk kishin tani më me të. Donë se në pengesën e parë, Kreshnik Spahiu e kishte haruar kartën nacionaliste. Donë se shumë aktet të vogla ja kishin vënë në dyshim forcën dhe seriozitetin. Një gjë ishte e qartë. Lideri i kuqezimve kishte bërë një kapërcim radikal. Në fillim kishin qënë Berisha dhe të tjetë ata që trëmbeshin se ndoshta kjo parti me nota ekstremit të djathë mund të rëmbente vota nga ambari i tyre. Por në një vit anti-berishizmit të thekur, qenë socialistët që kishin të njëjtin hall. Ndaj Edi Rama, nuk nguron të tafton të Kreshnik Spahiun së bashku me FRD-n në koalicion, duke mos e fshehur frikën se i pari mund të hante nga hisja e ti. Në rast se më pyesni se cili është qëndrimi ynë ndaj këtyre forcave, unë ua përsëris që të dyja këto forca janë forca të lindura djathës për arsye të njohura dhe që duhet të japin garancit plota kashi elektoratit opozitar për atë që ka do të bëjnë me votën që do të marrin. Ndërkohë që, nga ana tjetër, duke thënë se edhe këto dy forca janë plotësisht të pranuar në rast se rreshtohen në vijën e frontit ton opozitar, them nga ana tjetër se absolutisht janë në interes afatgjatë të djathës, por janë forca të djatha dhe nuk janë asnjë lloj garancie për fitoren duke qëndruar në një pozicion evaziv. Dhe lideri kuqezi e ngërthente të këtë rrezik, sepse anti-berishizmi i tij nuk ishte cak. Ai madje do të shkonte deri aty sa në aktivin e Tiranës të kërkonte drejt për drejt burgosjen e tij. Një gjë që të majtët ekstrem e artikulonin me zë të ulët. Tirana nuk mund të mbajë në kurriz turpin për të votuar për 30 vite një kriminal dhe vrasës që qeverisë me duart gjakosura në krye të perandorisë mafioze si shteta si Berisha. E përpara se të shkojmë në kutitë e votimit, ne kemi mision për të larguar perandorin nga froni i tij. Pasi perandorët nuk largohen me vota. 7 prilli është dita e cila do të sjell pranverën shqiptare. Këtij qëllimi për të organizuar mitingun e tij të madh për një 7 prill pa Berishën, do i shërbente edhe turi i Spahiut në rrethe. Madje për hir të këtij qëllimi, ai do t'i kërkonte publikisht edhe Ilir Metës të dilte nga koalicioni qeveritar për të rrëzuar kryeministrin. Parlamenti i gangsterve nuk mund funksionoj më. I bëjnë thirrje partive të cilat janë koalicionin qeveritar të largohen nga koalicionit tradhtarve. Është koha që ata ta tregojnë. Nëse janë lëvizje socialiste për integrim, ata janë lëvizje izolimit dhe jo integrimit. A i kish pasur seriosisht Kreshnik Spahiu këtë kërkes për LSI-n? Vështirë të vjet bas sa i beson atyre që ka thënë pak ditë më parë. Sepse, kur 7 prilli erdi, LSI-a kishte dal nga koalicioni dhe tashmë kishte nisur rrugën për krah socialistëve. Por, as kjo nuk do t'i pëlqente drejtuesit kuqezi. Sepse, a i vetëm disa ditë më pas, këtë do t'a konsideronte të papranueshme. Ne nuk mund të lejojmë që Faqeziu dhe i pandehuri Berisha të japi leje gjysmës qeverisë që të shkojë paksa te opozita. Në fakt, kjo që vetëm alibia.
Me afrimin e LSI-s duke i sigur në koalicionin e majt për kuqezint nuk ishte më një vënd të preferuar. Por Kreshnik Spahiun po filon të koa e një negociate të re. A i e dinte se jashtë këti koalicioni, shanset për sukses qenë të pakta. Por a i e dinte gjithashtu se me këtë akt, i prishte punë socialistëve që e donin me çdo kusht brënda thesit të tyre. Në këtë loj ku kam shefti, a i vendosi të luaj blofin. Ishte kjo arsyeja që e trëmbi shumë Edi Ramën dhe bërje të dalja zhvetes duke eftuar të tregoj nëse është shqiponj apo sorë. Deri në 23 prill kur do në shkruaj koalicionet do shohim nëse AK është shqiponj apo sorr. Mitingu i fundit më 1 maj tregoi se socialistët që e kishin njohur dhe kërcënuar njëkohësisht, tani që Kreshnik Spahiu do të marshojë vetëm, do të bëjnë çështë mundur për të treguar se Shqiponia është shëndëruar në sorr. Ata refuzojnë tashmë të mbushin sheshet e tij. Me të njëjtën logjik, mund të refuzojnë të ruajnë edhe votat e tij. Tani Kreshniku, Shqiponia e dikurshme, nuk fluturon më lart. Figura e ti, që e fryn dhe e pompuan vet, tani pikturohet si armik. Një armik i rrezikshëm, ndoshta është shpejt për të bërë parashikime. Edhe më e vështirë bëhet një gjë me Kreshnik Spahiun. Fillimisht, sepse koha i fshin shpejt kaozat e ti. Ai vet i harron ato. Dhe pastaj sepse sa më shumë largohet, aq më e vështirë bëhet të shikosh se çfarë ka lënë pas. Nga të gjitha përbetimet që ka bërë, vetëm njëri rezistoi deri në fund. Ati se një ditë do të garojë vetëm kundër të gjithëve. Ky pra ishte dokumentari Një Kreshnik më pak, ku ne u munduam të sqarojmë disa nga pikpyetjet që ekzistojnë rreth liderit të aleancës Kuqezi. Ne u munduam të sqarojmë gjithashtu dhe rrethanat në cilat lindi kjo lëvizje dhe mënyrën se si ajo u transformua më pas. Unë doja t'ju rikujtoja gjithashtu se të njëtin dokumentari do të keni mundësin të rishikoni të ritransmetuar ditë në shtu në ora 18:00. Ndërsa, si gjithmonë, ne do t'akomi bashkë të hënë në ardhshme në ora 22:00. Natën e mirë.